Luis Eli provokohet live në koncert, ja video dhe pamjet që ne do t'ju tregojmë. Luis Eli ka patur një tur koncertesh në Amerikë, ku duket se salat kanë qenë të tej mbushura, ama duket se ka marrë dhe provokimet shumëta. Në një nga videot në rrjetet sociale dëgjohet dikush që i ofron cigare elektrike që Luis i pinte shumë gjatë kohës kur ishte pjesë e Big Brother VIP Albania, duke i thënë: "A do me thje dhe njëherë?" Me tu qa pak hunda, ka thënë ai, ndërkohë që ai kthen përgjigjen: "Jo, jo, e kam në xhep." Duke treguar tashmë se dhe ai di të jap një përgjigje mjaft pikante për të gjithë ata që duan ta provokojnë atë.